Përshëndetje nxënës të klasës 10, vazhdojmë me orën e gjuhës shqipe, shpresojmë të mos jeni të lodhur nga orët e tjera dhe do të vazhdojmë me studime fragmentesh ose tekste të shkurtra nga tekstet rrëfyese jo letrare për t'ju shpjeguar disa nga veçoritë, jo vetëm gjuhësore dhe karakteristikë, por teknika që mund t'i ndjekim ose që i gjejmë të ndjekura në tekstet rrëfyese jo letrare. Kur folëm për tekstin rrëfyes jo letrar, si në orën e parë dhe në studimin e tekstit që bëm orën e kaluar, ne thamë që kryesore është se protagonisti kryesor i rrëfimit, por dhe protagonistët dytësor janë real. Dhe kjo është elementi i parë që duhet mbani mend, ku fjala protagonist nuk kupton që duhet i përgjigjet pyetjes kush në tekst, ndërkohë që janë 5 pyetje të cilat duhet marrin përgjigje në një tekst rrëfyes: kush, ku, kur, çfarë dhe si dhe pse ndodhi ngjarja. Në këtë rast, ju thash që protagonistët real që mund të jenë kryesor dhe dytësor, mund të jetë një ngjarje protagonist kryesor për të rrëfyer një vend, një person, një ndjesi e tjerë. Në fakt, tu kam një pasazh shumë të shkurtër dhe duke thënë që duhet të jetë një persona protagonist real, e kam marrë shumë shkurt. Shembull, Ismail Qemali i harruari i paharruar është fragmenti një teksti rrëfyes mbi Ismail Qemalin, më pas në 14 maj 1900. Këtë herë një diplomat i një perandorie tjetër, asaj austro-ungareze, i vendosur në Vlorë, konsul me emrin Petrovic. Do t'i niste shefit të ti të Ministrisë e Jashtme në Vjenë, baronit Kaliçe, këto fjalë: haratisja Ismail Qemalit nga Stambolli ka bërë buj në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Kujtoj protagonist kryesor real, Ismail Qemalit, dhe protagonist dytësor real, Petrovic, ambasador, baronit Kaliçe e të tjerë. Do t'a shikojmë më pas, po këtu kemi të bëjmë me treguesin kohor, me gjitha të këtu, ky pasazh, ky paragraf ishte vetëm për të treguar që protagonisti kryesor dhe dytësor duhet të jenë real. Ku dhe kur treguesit kohor dhe vendor për të treguar që janë real, dhe zakonisht treguesi vendor përfaqësohet nga emra të përveçëm që tregojnë vende ose rrethanor vendi, dhe treguesi kohor nga data të ndryshme, por dhe nga ndajfoljet e kohës. Këtë pasazh e keni pak një orë, do t'i bie shumë shkurt, vetëm për t'ju treguar cilët janë treguesit real, kohor dhe vendor. Është viti 1925, trëbura zbresin në këtë qas nga një galer në skel të Venecias. Kthimi i tyre në shtëpi pas 24 vjetësh do t'ka lonte pa u vënë re atje, po të mos kishte qënë për pamjen e tyre të çuditshme që binte me njëherë në sy. Viti 1925, tregues kohor real, në këtë qast, ju kujtoj që një pjesë e treguesve kohor përfaqësohen nga rrethanorët e kohës, dhe këtu kemi një, në këtë qast të shprehur rrethanorën e kohës, pas 24 vjetësh prap kemi një tregues kohor real, atje dhe Venecia, në fillim kemi përdorimin e një emrit përveçëm, treguesi vendor, real, dhe e përfaqësuar më pas në përmjet një ndajfolje e vendi atje. Këto tjetë që tregues, këto rrethanorët e kohës dhe të vendit, bëjnë edhe ekuilibrimin ose zvëndësimin me ndajfolje, bën dhe ekuilibrimin për të mos përsëritur të njëjtën fjalë disa herë, ekuilibrimin e tekstit në koezion. Çfarë dhe pse janë veprimet e protagonistëve arsye qëllimi i veprimeve? Edhe ky fragment mund të jetë i njohur nga ora e parë, sapo dolëm nga Luzerna e Bukur, ai herë e pam veten tonë të vërtet në Zvicër. Më ka rënë rasti të udhtoj shumë herë në të perënduarit e diellit gjatë liçenit po gradecit. Natyra si këtu në Luzern është pothuajse njësoj. Na ka dhuruar ai shumë gjëra sa që ne nuk kemi gjendje të çmojmë. Shqiptari kur zon buzli udhëton buz liçenit të tij kanë frikë se nuk i ndjen gjithë ato bukuri që hapen sytë e tij. Shkon edhe pak indiferent. Veprimet, dolën, lëvizja që ka bërë autori, më ka rënë rasti të udhtoj. Pastaj shpreh një lloj ndjesie dhe emocioni ndaj pamjes për kujtimet që ka nga vendlidhja dhe tregon arsyen pse, sepse i kujtohet liçeni i Pogradecit me ato të Luzernës, pra arsyet, çfarë dhe pse. Në fakt pjesa ose më qartë pyetja çfarë dhe pse zën pjesën më të madhe të një teksti rrëfyes jo letrar për sa i përket është gjithë ngjarja e rrëfyer. Një tjetër teknik në të shkruajnë e tekste rrëfyese që duhet ta kemi parasysh është që një pjesë e tekste rrëfyese janë të mbushura me detaje. Detaje të cilat mund të jenë të shprehura përmes treguesve kohor dhe vendor. Këto detaje mund të jenë sidomos në udhëpërshkrime, në reportazhe janë më të dukshme për
edhe me emrat përveçëm, edhe me objekt, emra asendesh, në që ose është kanë të bëjmë me objekte, po mund të kemi të bëjmë edhe me elementet të rrugës, në kurse nga ana kohore, tëra qastet që rendite njëra pas tjetërës, përbëjmë detajet kohore. Shikojmë në këtë shembull, ajo rrugë zigzake drejtëruese, me shumë kthesat forta është një sprovë trimërie kujdesi, profesionalizmi e ekuilibri për çdo drejtues ato mjete, për zbritur në këmbët e saj. Në atë parajsë maramendëse të ngjan se kur kalon portën e ferit e në galeritë e thella nëntokësore, me gjithë se plot dritë për të kërkuar që kurkund në këtë botë zor se ka cilësi më të mirë ujin magjik. Në fakt fragmenti ka rrugë zigzag drejtëruese, kthesa të forta. Ktu më shumë se sa detaje jemi ndalur për të thënë edhe që si ana e detajeve, si ngjarja, çfarë, pse, si ndodh, në pjesën më të madhe udhëpërshkrime reportazhe janë të mbushura me një gjuhë shprese. Pra, krahas teknikave që tham që duhet të ketë detaje, gjuha është ajo që këto detaje i bën më të, domethënë, përmes gjuhës së gjallë dhe që e mban lart kureshtjen, ne mund të ndërtojmë tekste të mira. Dhe shoqërimi i detajeve me një gjuhë të përzgjedhur dhe shprese është element kyç për të pasur një tekst të mirë rrëfyes. Vim te veta e rrëfimit. Ne përmendëm pak orën e parë, veta e rrëfimit mund të jetë vetë e parë, mund të jetë vetë e dytë, mund të jetë vetë e tretë. Mund të ketë dhe ndërthurje mes vetave. Pra, mund të fillojë në vetën e parë dhe të kalohet her pas here në vetën e tretë. Varet se si rrëfimtari, autori e shikon objektin e rrëfimit. Pra, nëse ai e vën veten si protagonist në rrëfim, patjetër që pjesa më e madhe e tekstit është në vetën e parë. Por kur ai do të nxjerrë në pa një tjetër protagonist gjatë rrëfimit, mund të jetë objekt ose jo, mund të jetë person, atëherë ai kalon dhe si kalon vetën e tretë edhe si vëzhgues i rrëfimit. Në atë rrugë ja ku e kemi një shembull të përdorimit edhe të vetës parë dhe të vetës dytë. Ka një sër elementësh gjuhësor në vetën e rrëfimit dhe ka një sër domethënie. Shikojmë pak, në atë rrugë jam ndeshur me qindra herë e gjithmonë kam dalë fitues. Por gushti i vitit 2009 merr me vete 68 vitet e jetës sime. Çka do thotë se pesha e tyre më kanë shterur forcat. Sapo lëve rrezat e gosturanit, futesh në një pyll të rrallë me gështenja. I kam theksuar pak, jam ndeshur dhe futesh. Në fakt, këtu është veta e parë e përdorur dhe treguesi i vetës parë është mbaresat e konkretisht folja jame vendosur në vetën e parë, ndërkohë që rrëfyesi këtu është dhe protagonist, futesh në një pyll të rrallë me gështenja. Kjo është në vetën e dytë, po kuptohet që kemi të bëjmë, është ajo veta e dytë e përgjysuar dhe që e gjej më shumë te tekstet e medias udhëpërshkrim reportazh. Por, autori nuk është se po kalon në vetën e dytë të rrëfimit. Ky përdorim i vetës dytë ka tjetër funksion. Merë vlerë stilistike gjatë rrëfimit, përdorimi i vetës së dytë, njëjë si vetë e përgjysuar. Koshoracët që veçojnë krejun e gështenjave me fillin e ahishtës, për mes cilit rrugat të nxjerrë në një burim. Veçojnë, këtu është përdorë veta e tretë, autori do të nxjerrë pa disa elementet natyrës, i bën ato protagonist dhe shikon si vëzhgus, rrëfen si vëzhgus duke përdorur veten e tretë. Unë ju falenderoj, këto ishin disa nga teknikat e rrëfimit, ndërkohë që në lloje të ndryshme tekstesh që do vazhdojmë në vitet pasardhëse, klasën 11 dhe 12, ju do të merrni dëjtaret, autobiografit, apo edhe biografi, kronika, reportazhe, të cilat kanë specifikat veta, këto ishin më të përgjithshme, kanë specifikat veta gjatë rrëfimit. Faleminderit dhe shihemi orën tjetër.